I dashur miku ynë kryetari I kuvendit të Maqedonisë, unë ju kërkoj ndjes për këtë shkelje të kodit të mikpritjes, por duhet ju siguroj se fëmiu që sapo foli, jo vetëm që nuk I mendon ato që thot, po thjesht nuk di se çfarë thot. Edhe njëherë ju kërkoj ndjes. Thank you.